Barcelona, 1. Interne, 2. Bayern. Oh, doctor! Mos e shtë Bayernin se të qëtë Bayernin! Nuk i dirë për të Bayern! De, shtëne nesh? Shtëne nesh? Nesh? Tresht plus gol-gol shtëne! Tresht plus gol-gol! Gol-gol, që kjo den, se qëve, tri gola hinë gjithë qysh! Nesh, më me dollë se për të se shënë, se dhe me ke kësiron Bayernin, edhe gol-gol, që se ko të shore! E të këtis, në tjera? Që një omë të doktor Marulva, gjypsi krak, krak. A ke përdojnë bona të qka ju? Ja, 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 doktor i gjypsi krak, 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 si me qobu jo, shka krak, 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 krak. U mëj t'i kërej. Pas ka me vojt, ta bëj një kontrol. Po, për që të vajnë dhe doktor se Marulva, doktor. E fëtof kja pa, mështë. O, mëke, përce për të gjivë dhe. Më fërë? Ma po si kiu na doktore? Ma si? Ma sa fru? Kosha bluku što bedja. Doktor Gjyksi, Gjyksi po mo krak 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 si kome čao bujoška krak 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 krak. Po t'i shkruj do barna, i përdoj 3 dite, e mës një vjen kontrolë. Po, a pej cigaret? Cigaret? Si kur grot, e ke po të grot qysh i grot kjeret, telefonin dërë, cigaret, më shumë se grot e pi, e sa ka të i grejt. Do honin e le, mës e pi, mirë në sport. O doktor, unë e mirë në mërët me sport, për dit luj futbol, basketbol, tenis, për dit. Kësë orë në ditë lëmë? Po, vorë të këtër desat malë që baterija.